Po Nesti. Jam e Kroatët. First of all, you can say anything for this match. English, English. Okay, we like you guys, but we hope that Croatia will win, yeah? And what can you say about the atmosphere? The atmosphere is great. We are enjoying ourselves. We are drinking a little bit. Yeah, a little bit drunk. We are drinking from 10 a.m., so it's all good. All great. The weather is beautiful. Nertil po thot që sa po ka pirë disa bira, është pak i pirë thot, por nuk ka problem. Shqipëria është një skuadër e mirë, por ne do të fitojmë. The Albanian fans and the Croatia fans are friendly. We are friendly all day long. We are drinking together on multiple spots. And we like each other, yeah? Thank you. We always liked each other, so it's a great time. But we hope our country, our Croatia wins. So, sorry, guys. Okay, yeah. Understand. But we have a great team. You have a great team. Fast, strong guys, eager for success. Yeah. But we hope that our experience and our quality pervades, wins, yeah? Shqipëri, Shqipëri, yeah. Shqipëri. Thank you. Mertil, tifozi kroat, po thot që Shqipëria gjithsesi ka një skuadër shumë të mirë, thot, pavarësisht se ne pretendojmë të fitojmë, ndërkohë që thot kemi qenë shumë të shoqërueshëm gjatë gjithë kohës, për vetë faktin se kemi pirë shumë gjatë gjithë kohës, kena pirë bashkë tani, janë dhe fotografe të UEFA-s që po na bëjnë fotografi gjithë së bashku, tifozë shqiptar kroat. Unë e tifozëve shqiptarë që mendoj për tifozët kroatë, sepse është vërtet një atmosferë e bukur. Një fjali nga tifozët shqiptarë që mendoj për tifozët kroatë. Në Nertil kemi patur gjatë gjithë kosti, po, më thuaj. Raport TV jeni të mrekullueshëm me punën e juajt mrekullueshme. Shqipëria besoj se do fitoj sot. Raport TV gjithmonë afër tifozëve. Bravo, bravo Raport TV. Ne jemi nga Shkodra dhe ne jena mesazhi më i bukur shqiptar, më i bukur. Po një mesazh për tifozët kroatë, sepse mirë në botë, pasin e tyre për miqësinë dhe dashurinë ndaj tifozëve shqiptar. Pa diskutim, si që shprehet tifozi kroat, tha kemi qëndruar prej ditës së djeshme në shumë pika të Hamburgut duke kënduar dhe kërcyer së bashku, dhe tha kemi pirë shumë birra, por gjithsesi siç pritej, u ruan kombëtarës së tyre, kombëtarës dalmate fitore, ndërsa kur unë ju ktheva që edhe ne kemi një kombëtar të fortë, okay, tha e pranoj, por ne kemi më shumë eksperiencë dhe në fakt kjo dihet pasi kombëtarja kroate është një ekip që ka luajtur dhe finale botërori para pak vitesh, por edhe gjysë finale si që ishte në 2022-shin. Nesti, u surprizove nga formacioni, Broja do tjetë në stol, Rej Manaj do tjetë titular, Hoxha, i cilu përfol do tjetë titular, do tjetë në stol, ndërkom Brojtja do tjetë e pandryshuar, njësoj si nda Italisë. Në fakt, Nertil, ne kemi diskutuar gjatë gjithë kohës së bashku se do të kishte ndryshimin formacion, por pa diskutim që jemi befasuar duke parë uljen e Brojës në stol dhe aktivizimin e një mesfushori shtesi Shazim Laçi. Ende nuk është e konfirmuar, duhet parë edhe vendosja e ekipit kombëtar në fushë, por ndryshën nga herët e tjera, me sa kam kuptuar, do të jetë një formacion 4-4-2 dhe në sulm Rej Manaj do të jetë i mbështetur nga Jasir Hasani. Besoj se kombëtarja ka ndryshuar sot për vetë faktin se siç është shprehur edhe trajneri Silvinho, çdo kundërshtari do të ketë përshtatje dhe do të ketë mënyra të ndryshme loje. Ndoshta edhe sot futbollistët e zgjedhur janë pikërisht për këtë arsye, ndërsa pavarësisht se priteshin ndryshime edhe në mbrojtje, diçka e tillë nuk ka ndodhur ku katër shaja e mbrojtjes vijnë të jetë njësoj si në ndeshjen e parë kundër Italisë. Si duket rreth e qark stadiumit, po shikonim dhe transmetuam pak më parë mbritjen e autobusit buzit kombëtares, por jashtë, pam dhe pamjen brënda të fushës që po e shohim edhe në këto momente live që ka njërë tifozët e parë Nesti, por jashtë stadiumit ishte një lumë i tërë kuqezi që po pret futet në stadium.
në fakt Nertil me sa po shikojmë sy të lirë këtu në stadiumin e Hamburgut, janë të shumta të dy tifozërit, por gjithsesi ajo kroate duket që sot do të jetë pak më e madhe në numër, por gjithsesi stadiumi i Hamburgut është shumë i madh dhe mbështetja thuajse do të jetë e barabartë për djemt kuqezit, cilët në ndeshjen e parë e patën të tembushur stadiumin e Dortmundit, por edhe sot nuk do të mungoj lojtari 12 për t'i dhënë zemër dhe për të marrë ndoshta atë pikën që do të na mbajnë lojë për sfidën e radhës që do të jetë kundër Spanjës. Por sigurisht që sot duhet të fokusohemi për këtë sfidë kundër Kroacisë, e cila do të jetë vendimtare për fatet tona para se të shkojmë në sfidën me Spanjën. Pasi një humbje, siç është shprehur dhe futbollisti i Kroacisë Ivan Perisic, dje kushdo që sot do të humbë, atëherë thuaj se do të jetë i skualifikuar nga kampionati evropian. Por ne, siç e kemi ndjekur gjatë gjithë kohës, ka qenë një numër i madh i tifozëve shqiptar dhe për Shqipërinë sigurisht që këto ditë feste do të thotë që e kanë fituar kampionatin e tyre evropian dhe çdo pikë që do të merret në fushë do të jetë diçka plus. Nesti mund të shkosh ty në stadium se mund të mbetesh jashtë. Dhe do të lidhemi sërish, do të jemi në kontakt në transmetimet tona pa ndërprerje si çdo ditë, edhe pas orës 14 do të vijojnë në transmetimet live me atmosferën. Por para ka ndonjë pyetje tjetër, sepse duke parë që edhe ju udhëtuat me tren, transporti sot lëvizja me tren për qytetarët gjerman ka qenë i bllokuar, jashtë shqiptarëve besoj. Edhe kroatëve, kuptoj. Natyrisht, Nertil ka qenë një organizim i cili mund them me pak fjalë mbreslënës, me një fjalë mbreslënës, sepse policia gjermane ka orientuar tifozët në çdo kryqëzim, në çdo kthesë dhe është bërë transportimi i tyre përmes trenave fillimisht nga pika e mëhershme kur ne raportuam më parë, tifozët kuqezi morën trenat dhe më pas pasi zbritën nga trenat janë ngjitur në autobus dhe më pas është bërë zhvendosja për në stadiumin e Hamburgut, ku në total i gjithë udhëtimi ka zgjatur për gjysë ore, pasi kujtojmë se nga pika e nisjes e tifozëve kuqezi në qendër të Hamburgut deri në stadiumin që ndodhet në periferi të qytetit, është një largësi prej 5 kilometrash. Nesër se ndoshta mund të jetë lidhja e fundit bashkë, për shkak se në orën 14 është emisioni përballje, sigurisht nesër do të jemi live prapë, po më jep një rezultat, si e shikon të ndeshje sot, për pos raportimit, për pos anës e temi profesionalet të ne gazetarve, t'japim dhe i rezultatat. Nertil, në fakt unë kam dhe andin dëshmitar, kolegu yni cili raporton gjithmonë përsa i përket sportit dhe i kam bërë një parashikim para se të nisem në Gjermani. Është më të vërtet, deri tani jam brenda parashikimeve, pasi ndeshjen e parë kam parashikuar një humbje për Shqipërinë, sot me Kroacinë kam parashikuar një barazim dhe sfidën e ardhshme me Spanjën një fitore që do ta kualifikoj kombëtaren shqiptare për më tej në kampionatin evropian. Të lumë të goja, Nesti. Të falenderoj shumë për gjithë shka që po bën dhe po i përcjell publikut shqiptar në përmjet valve të Report Televizion, gjithë atmosferën nga jo vetëm Dortmundi, por tashmë nga Hamburgu dhe më pas edhe nga Düsseldorfi. Faleminderit grupit tonë xhirimit, operatorit Eno Begaj dhe kolegut Ernest Koçi. Të palodhur keni qënë dhe ju falenderoj përzemërsisht në emër të gjithë të linshkuesve për të qënë pranë shikuesve tanë për gjithë atmosferën, të gjitha detajet e këti transmitimi të drejt për drejt, ja dhe detajet që vinë pamjet nga trenat të tejmbushur në Gjermani, pra për të shkuar në drejtim të stadiumit, pasi stadiumi Hamburgut është në periferi të qytetit dhe sigurisht që janë marrë gjitha masat nga organizatorët, nga autoritetet vendase, përsa i përket edhe transportit pra të gjithë tifozve. Festa ka nisur që në orët e parat mëngjesit, ajo që të bën përshtypje është sidomos është kultura, qytetaria, dashuria, le të themi, e tifozve shqiptar, por edhe atyre kroat. Bashk pim birra, bashk përshëndesin, bashk urojnë njëri tjetrin, pra gjithë shka bashk. Dhe kjo është vërtet një gjë e jashtëzakonshme dhe është vërtet një gjë për të përgëzuar tek